Haradinaj e thot hapur, Rama tha që Jevučić u morën vesh për ndarjen e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka dhënë detaje të rëndësishme sa i përket marrëveshjes me Serbinë dhe tentativës për të rivendosur kufirin e Kosovës me këtë shtet. Ai tha sot se ekziston një dyshim i bazuar që presidenti Hashim Thaçi, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe presidenti serb Aleksandar Vučić kanë biseduar për shkëmbimin e territoreve. Ekziston një dyshim i bazuar se presidenti Hashim Thaçi, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe presidenti serb Aleksandar Vučić kanë biseduar për shkëmbim të territoreve së bashku në udhëheqjen e përfaqësuese së lartë Frederika Mogherini. Ekziston ky dyshim pavarësisht se unë nuk mund ta konfirmoj, ka thënë Haradinaj. Meqense kjo ide është tashmë e vdekur sipas kryeministrit Haradinaj, një gjë e tillë vetëm se ka humbur kohën e tre liderëve të lartë përmendur.